Tani do vinë njëri simpatik, elastik, elektrik. Ai nuk është shumë kështu si fik, por është aerodinamik, generik, automatik, eklektik, ditjet edhe komik, por edhe drastik. Në fushën e tij është akademik. Ka edhe një fizik adiabetik, sepse është anoreksik. Bëj shaka, ai është super atletik. Mirëprisni Ilir Shaqiri! Ungaroa, erdi Ilir Shaqiri, dhe suora se na u qithon, që është më i miri, dhe suora se na u. Mirëserve! E kemi bërë atë gjën, po... Do të falem për më vonë. Jo, jo. Shiko se do thoni jo, si mund të takohet një komik me një elastik. Po që jo prezentim që të bëra me... Nuk e të gjova se nuk karrin audio atë. A shofë është transmitimin, kështu që është diçka me tik. Okej. Ate, do në shirë një gjë si takohet një komik me një elastik? Balerinik? Po, ta e përbëtja ta iqë. Okej. Ti e qërë pa do pantalonët, apo? Ha, okej, hajtë. Jo, jo, le, ti e tjetëri, unë jam i ziju, ti i bardi. Oke. Po mi, ka muzikë? Që muzikët duhet? Po e nëjë tipi pop, plak, nëjë tipi pop. Oke. O, zoti madh, kemi një javë që e provojmë këtë takimin edhe... Kemi bonu shumë pak për këtë gjithë. Dështoj me sukses, po. Kalojnë nga këtë pjesa... Po, kalojnë nga pjesa Anastasiltas. Po, ashtu. E më i lirë. E për më sërri, stu dhe të një zinë dhe së të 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 Nga Italia erdhe direkt tu, plaka. Atere ti meriton një bëdyrë që të marrë qik energji. Êshtë... Nuk e di, a ka bëdyrë në Itali? S'kan shqit akuma atje? Shumë shpet do të... Nuk e di, vetëm... Se unë s'paraj pik të gjërat me njyra, po... Jo, të mirë, plaka, është me njyrë të mirë, njyrë floriri. Ishala, po na e pak energji për sonte, se... Duhet një natë speciale me lirin. Tani, kërcimin e ke pasion apo profesion? Adhe, kërcimi ka lindë si shtyrje. Kuptimin se unë kam prindrit që të dy balerin, edhe në moshën 6 vjeç, 7 vjeç, që filluan duke para do formimin e kockave, të muskujve, tjere, tjere, me fjallë kisha talent, apo nuk kisha talent, filloja jo shtyrja, qohu, hapu, përgatitu, mami duhet... Nga mami, dhe këta... Edhe ti e di që, ndoshta nuk e din, po ndoshta e din, që qa do të thot të kesh dy prinder balerin, me fjallë të të njëtit të zanat në shpi. Po, du të jetë të mërshme. Êshtë e frikshme, është e pa imaginushme. E di, unë ekonomist i kam edhe... Prapë. Përve se ti e një balerin e shkëllqyre, më lejo të them se ti e një super aktor, edhe unë diem krenar për ty. E, do thua është ti shne aktor, do thua është ti. Do thoni ju shne aktor, Liri. Tanin e gjithë e dim që kjo është partneri i legendarit Bud Spencer. Yeah! E kemi foton. Në qëpëse regjia mund në e fusin në ekran foton. Bud Spencer. Po ku shengre badin në la, unë partner? Jo, ti... Ja, Ilir Shaqiri! Ka, ka. Iliri, kur ishte... Gjo, ma kam thënë dhe një tali këtë gjë. Te lutëm, a mund të atërgosh eksperiencën tënde në këtë film?
Si kanë qenë eksperiencat e tua me Bud Spencerin? Da me ngritan pa djeshk. Zhita 2 metra në ndë, bo. Nuk... Badin e kam njoft në një puntat që posta për te, në vitin 2005, që ose zgaboj, një person fantastik. Ka vdek e shkreti. Dhe sa i madhër është, a i shumë pak flet. Rafmet Past. Nuk ka asë një loj komunikimi me asë njeri, ka vdek Rafmet Past, po. Një aktor që jemi rrit me filmat ati. Po sigurisht, unë vetë Edhe kur e pash me fjallë, ja bërë një erë këshu dhe a i. Se ka një loj këshu. Edhe është person jashtëzakonisht i rëndë. Sepse kur hecën... Ka qëllë, se ka vdek, i lirë, ka vdek, ka vdek, i lirë. Me këto balerinët shqiptarë që jetojnë në Itali, si i ke marrëdhëniet? Flasë për marrëdhëniet shoqërore, jo seksuale. Po ne jemi shumë shqiptarë në Itali që punojmë, kemi pasur gjithë shumë sukses, kush më shumë, kush më pak. Marrëdhëniet janë të mira në lidhje puna më shumë, sepse një person ka marrëdhënie të mira miqësore edhe kur e jeton tjetrin, jo vetëm kur ka një lloj distance, sepse sa do që tjetë distanca bëndë vetën, por marrëdhëniet janë të mira me Kledin që po, me njifni, Kledi Gadiu. Me Kledi Gadiun. E... Janë disa quna tjerë që punojnë, janë disa quna tjerë që punojnë në Bologna, në Reggio Emilia, Dorian, Bernard, Hector, janë gjithë balerinat parë me fjale dhe është kënaqësi ti kesh shok, por thash, sa më shumë e jeton tjetrin, aq më shumë ke mundësi ta vlerësosh, kështu që misia është jo aq e thellë sa mendon ti. E kuptoj. Kuptimin që po Ilir, është për të vlerësuar fakti që ju na keni bërë krenar shpesh herë, balerinat shqiptar janë promotor të artit, të baletit në Itali, imagjino. Edhe përveç teje, Kledi Kadiu, tashmë Ambeta, tashmë edhe Claudia Pepa është duke bërë navin në Itali. Jashtë zakonisht. E, Claudia! Një balerin e përkryer, nuk e njofë shumë mirë personalisht, për asyje se nuk thash, nuk më ka lidhur puna, dhe nuk kam pasur mundësi të kem afinitet live ose të punoj e tjera tjera, por nga kërcimet asaj të amici, unë kam parë një balerin të shkëllqyër moderne, me një dinamik të jashtëzakonshme, shumë personale, dhe edhe me personalitet, sepse neve në karakterizohen, kemi dë gjithë, kush më shumë, kush më pak, por... Një vajzë e mrekullueshme, se unë e njofë, po për të thënë të vërtetën, Albinaku ishte e që e mori edhe i dha një... e kuroi nga pikpamja artistike. E rriti, ta ma me kuptime plot fjallës, sepse me sa di unë dhe di që nuk është gënjeshtër, pra di që është kjo është e vërtet, Claudius i patën thënë në fillimet e veta që ti nuk e për të bo kur balerin. Disa, në mos them disa dikush nga pedagogët e shkollës baletit në Shqipëri, në Tiranë. Në, do një mendim timin profesional. Sa që dishme mund të jetë kjo? Shumë që dishme, por u mendoj që në çdo zanat, po sidomos në zanatin ton, ku ka të bëj shumë trupi, po ka të bëj shumë dhe koka, sepse është mendja që lëviz gjithë trupin, kërkohet nëntëher punë njëherë talent. Claudia, për mendimin tim, ka qenë një nga këto ekzemplare, që ka punuar jashtëzakonisht shumë me fizikun e saj, duke arritur rezultate të jashtëzakonshme. Kështu që defekte çdo kush ka, nga i parit e i fundit. Ajo që ka rëndësi është rezultati final. Me fjalë, kalon tek publiku në çfarë shkalle, kupton? Sa mund të arrit kalon? Po si mund t'i thush dikujt që ti s'ke për t'u bërë, edhe ai të bëhet njëshi i Italisë, për shembull? I ka dhe një goditje morale jashtëzakonshme me punën e vetë, nuk ka shpjegim tjetër, kupton? Bravo që... Ilir, nga ty... Unë po shoh këto flekte... U trema... Nga po të marrim për shkak të krahasojmë ty, Kledi Kadiu, Ambetën edhe Claudion. Kush nga ju të katërt fiton më shumë lek në Itali? Ne, mund të themi se këtu nuk nga dëgjon njeri, po
Jo. Do ta dish me gjithmej këtë punë? Po, na thynë e lajmë. Po, sigurisht Kledi është ai që ka një famë më të zhvilluar nga të tjerët. A është i lidhur shumë ai me Maria dhe Filipin? Po, është i lidhur, po, ka vite që punon me programet e Marijes. Pse më shikon kështu? Jo, mos din ndonjë gjë kështu. Ka ndonjë gjë më shumë se... Ja, më besoj se ti di më shumë se sa mund të drejtë. Një pyetje për Dancing with the Stars, njerëzit nga ato, nga ai emision të njohin. Pse gjithmonë konkurentëve ju thoje fjalë shumë të mira? Funja rasti. Kërcimit kishte pëlqyer, bravo, më pëlqeu mënyra si e hape këmbën, si u shkëlyve kështu gjëra. Po me zor jepshe gjashtën. A ke zoti mordjal? Jo, e mira nuk ka fund. Kështu që në qëse unë, ose dikush tjetër do japi një notë si 10 ose si 9, që janë excellent. Si 10? Jo, nuk 10. Si 10? Si 10, mo? 10, pra. 10, kështu. 10, 9. Qëse unë do jepja... Të notë, ka që të lartë, si të atim që në fillim. Lodhë dhe të lojtë. I bje që ta... I bje që pastaj a i spunon më. Kështu që dhjetat kanë qenë, por kanë qenë nga fundin, në kuptimin që... Me kë pjesar të juris shkoje më mirë? Sigurisht, dhe gjo, unë kam punuar, zëpse Dancing with the Stars ka një 6 vjetë që jepet, dhe unë i kam kaluar të gjithë jurit. Po? Kam qenë i vetëmi me fjallë që kam qenë, si me thënë, shtylla e jurisë, ka qenë Çani në fillim, ka qenë Iva Tiqo. Jam gjithër shumë mirë me gjithë. Por, duhet të them një gjithë, që me Ema Andrean ka një loj feeling shumë të veçanë, për arsye se ka dhe zënje, ka dhe grindje, para dhe mbrapa telekamera. Se si është? Ema është... Se si është? Është. Ajo ka studuar dhe koreografi, ka studuar balet, ka mbaruar institutin e lartë. Ka bërda filmin, ka bërda atë filmin. Që që ka dhe një vizion ndryshe komplet nga imi përsa i përket baletit dhe performansit në përgjithsi. Ilir, atë ka dërguar... Mendoj që me Emën kam shumë feeling. Atë ka dërguar ndo njerë producentja ndo një mesaj momentin para se të japësh votimin edhe të të thotë fiton ky... Ose kjo, ose mos e hish këtë, mos e elimino këtë, do të mbajmë të ngarë. Komunikimet ndodhin është normale, midis juris dhe produksionit, sepse gjithsesi është një show televiziv, dhe një show televiziv hecën në bazë të një diçkaje. Por, nuk më kuptove. Të kuptova shumë qartë. Ja pra përpërgjën me një pytje të vetme, si të duk ky? Është një fashtë të gjithë, e? Si të du kjo si njeri, do me të të. A njeri një... A mamë dhe sa i mirë, në është. E di, këshu. Edhe unë i kam thëmë, po mi po e heqë, jo mbaje. Mund të këtë qenë një diçka e tjë. Po, të thash, është normal. Do me thënë... Ndodhin të njerë, to. Po, ndodhin është. Një raport ka. Se jo, se është edhe i mua beti tjetër. Shiko. Të vjenë për shumë bëllë producentë të dhe thotë, po e bëre mirë, po se bëre miro. Dë marrë shërallën. Bëje prapë, dhe me thënë. Kam një pyte shumë serios, dhe shi, për ty. Dhe gjo, sa si atë kuj programi? U do i kështi, kene në punë. Shtri, shtri, dhe që dhe. Do të pishë në i gjithë tjetër. Jo, unë jam mirë, po. What, man? Që ka? Ka disa sulme. A, duhe nga kjo që të theti tani, mund të të vini telefonat në i mesaj? Ja, ja, s'kazi. Po bëmë shaka! Êshtë një emision me humor, me humor. Jebi, pytja tjetër. Pytja... Ndo një nga këto konkurentët e emisionin që ti bëje, edhe bënd. Atë ka kërcënuar për shumë të këtë të thotë për shumë të qënë e mesaj, pëse më dhe mu ka që pikë,
do edhe të ka prit për shumë mbas shfaqjes. Dorina Mema për shumë. Ka bërë një kërcënim Dorina Mema. Jo, nga Dorina më ka ardhur një mesazh nga në më duket në Instagram çfarë oh, ka bërë. Mori poster. Jo. Ja, ta rasi grush Dorina. Se mbledh veten për jam. Ja. Dorina është një personazh që ka shumë egoizëm. Egoizëm profesional, egoizëm te vetja. Po, për derisa ka atë dhe trup. Perfekt. Është kjo që e ka çuar përpara në këtë program dhe unë e kam vlerësuar jashtëzakonisht dhe për shpirtin luftarak që i ka pasur. Okay. Pavarësisht nga cualiteti i kërcimit, është tjetër gjë. Dhe kur më ka ardhur ky mesazh i këtij, thash, po kjo çfarë do? Do jemi pas pak me Dorinën, sepse kemi një lojtë përgatitur enkas për Ilirin, kemi mbledhur sa personalitetet të televizionit. Vetëm pa djesh kam një lojtë jashtë zakonshme, do lozim raqi raqi, po s'po jo them që do lozim raqi raqi, kështu që do e kemi surpriz. Raqi raqi është? Ti nuk në të skena shqiptare që shkove në Itali dhe nësishte, si ishte puna që jo, puna që që nuk mua personalisht nuk më mjafton të më arti që bëjnë në Shqipëri. Ti ku ke ikë? Unë ika në 92-shin në Itali. Me një autobus, jo, absolutisht jo. Me një shkëmbim kulturor midis Shqipërisë dhe Italisë, me personaje si Gaqo Çako, Eglandasa, Kledi Gadiu, edhe disa balerin tjerë. Edhe ca nuk u këthyen pak? Ca nuk e, jo ca, u këthy vetëm shoferi me autobusin. Dëgjo, u këthi shoferi autobuzi dhe ca bicikleta. I këse kresh për? U krehen ca bicikleta, ne. Dhe qëlloj që unë, Kledi Kadiu dhe një shok tjetër që e kam pasur në klasë, edhe tani është një figurë internacionale e arredimit botror për një firmë si që është Prada, edhe gjiron gjithë botën, me vërë specialist në të gjë, e la baletin, por ne të tre, si tre delinkuenti, si tre fugarej, me ca gjupa që i kishim marë atje ka jo Merkata e Gallipolit, që se ishim leqe me ca shfaqe, me ca gjëra. Hypëm ke kjoj treni që unë isë për Romë. Si morë të gjupat? Po gjupat i morë me ato rogat që na kishin dhe me ato dy leke, këshu. Oke, okay, nuk është se i veshët për t'i provu po, dhe pasaj vrapo kredisë, na kapër! E, ka ndodhë të zjona, ka ndodhë. Dy i blem, një na falën, dhe është. E, një se futëm, një e veshën pa dashët dy gjupat vetë. Kërë erdi kontrolori, tha mirë, tha këtu s'pas ka njeri. Ku kontrolori, në tren? Në tren, po. Vyri, ishim fut me një vagon, midis vagonit pasajerve dhe trenit, edhe vagonit malrave, sa atër trenat i kishin vagonat e malrave, tani i ka ndarë veç, edhe ishin tre persona me këto gjupat këshu, prej kamoshot gjata, dhe ishim qef, ftofët ishte, edhe erdi kontrolori, ra, sa i ndezi dritën, tha s'pas ka njeri këtu, se ngrejtëm kokat. S'kishin për bilet, ha? Pa bilet ishim, pa dokumenta ishim, me ca qeset mdhaja, këshu të zeza plastike ishim, kështu që ajo nisja e karrierës time në Itali. Kështu filluat, e cila ishte puna? Unë ndalova në Romë, ky Iliri tjetër ndaloi në Firenze, edhe Kledi ndaloi në Milano. Po pse u ndat kështu? Po u ndam sepse nuk kishim hotelin Plaza që po na priste në një vend. Unë kisha... Jo them, po kisha emigrant në një vend edhe mos kisha, do në tisha filikat vetëm minimalisht do kisha, do doja që trija me dikë që i bashkonin fuqit bashkë. Qoftë edhe për të ngrohë natën. Jo, dëgjo. Karriera e një artisti dhe besoj shumë artistëve shqiptar jashtëtet ka qenë shumë e vështirë. Askush mos mendoj që është fushë me lule, sepse është një karrierë shumë e vuajtur. Dhe nuk është turp ta them që unë për dy vitet e para të karrierës time kam fletur në një ca zyra aty të një fabrike të çimente, sepse nuk arrija dot akoma të çaja dhe nuk kuptoja dot konceptin, kush ishte koncepti i balerinit në Itali, për asyë se unë isha thjesht balerin klasik, me baza shumë të forta, por kur shkoja bëja provimet, gjendja përbalesha me një koncept modern, që nuk e kisha kur studuar, sepse në shkollën e baletit nuk kishte kjo zhandër. E që punë e bëjë i lirë? O Ermal,
punët kanë qenë vështirësi e gjallë, në kuptimin që arrinte fundi muajit edhe nuk kishte edhe një kokër vezë për me hangër në shtëpi, te kjo fabrika. Edhe një ditë bile një fshatar aty që ishte, tha, do të punosh, do të jetosh, ajo është kodra, shko merë ca, kova rrushi dhe zbriti këtu poshtë. Dhe si tani e kujtoj dhe shumë e dhinshme, mas i zbrisja këto kovat e rrushit, për një muaj resht, pasa ishte puna që duhe shtyp rrushi. Edhe nga që ishte ai fuqishëm edhe këmbët shumë të fuqishme me muskuj e tjerë e tjerë, a do tha mirë, hyp tu dhe një dha, edhe jebi këmbëve, sepse na duhet që ai që dali mushti me fjalë, edhe kishin atë muzikën italiane që kishin vënë këto, këto hashin panine, edhe unë shtypja rrushin, edhe ato thoshin bala bala balerino. Edhe ishte e frikshme, ishte tragjike për një njerëz që kishte studiuar mbi 10 vjet klasike, dhe kush ka studiu klasike do thotë që din se sa orë dhe se si punohet klasike për të bërë dikushi, për të krijuar një lloj bazamenti teknik të dur. Edhe kështu pasaj qelloi që Eli, po gjithë këto sakrifica edhe ti a dole, u bëre dikushi edhe në Itali. Kështu që kjo është për t'u duart rokitur, për t'u përshëndetur, po dhe besoj kështu ka qenë për shumë njerëz të mëdhej, që ndoshta edhe për Kledin, edhe për Kledi ka vuajtur gjithashtu shumë, unë i di për ivecit atij. Pak më thjesht ka qenë për personat që kanë ardhur më vonë, për syve se kanë gjetur dhe një lloj baze, emri ishte krijuar i balerinit shqiptar. Na kishin parë, kishin folur, edhe ai mentaliteti ishte ndryshuar shumë, sepse të dalësh, të thash, në tre programe televizive njëkohësisht në javë, dhe të kesh një rol kryesor përse i përket baletit, sepse ishin thjesht këto, ishin programe televizive ku kërcehej shumë në atë periudhë, dhe u thye ajo mentaliteti, me fjalë, shqiptari nuk ishte më hajdut. Shqiptari ishte balerin. Jo, jo, ishte balerin. Ishte thjesht balerin. Televizioni ka një fuqi mediatike të pa imagjinushme. Është një vend për 60 milion banorës, që e ndjekin shumë. Na e ndritën faqen këta njerëz, na e kthyn pllakën. Dhe këtë dua ta them, nuk para bëj lajga ose tjerë, por një rol të jashtëzakonshëm ka luajtur Maria De Filipi te kjo gjë. Për arsye se besoi te artistët shqiptarë, ati dhe në vite ka thirrur shumë veda të tjerë. Ka thirrur Oltin, që është vllai im, që ka bërë Amiçin, Leoni ka bërë Amiçin, Ambeta ka bërë Amiçin, Klajdi një tjetër ka bërë Amiçin. Kanë qenë shumë artistë që ajo i ka përqafuar tek dhe i ka thritur tek programet e veta. E kjo që nami, edhe kanë kërcyer me shumë sukses. Kjo Maria, ore, kjo Maria, mos është një qikë shu si tip Vera Grabowska këtu në Shqipëri? Se gjithë artistët dalin fajnderë Vera Grabowska, fajnderë Vera. Dhe gjë, një loj një gjashmërie ka. Një loj Vera Grabowska. Në përse përket konceptit menedjimit, unë Verën e njofë që të 12 valzime pa një stonë. Mos dhe fajnderë është dhe ti, vla? Jo, nuk e do të fajnderë. Jo, s'ka si gjithë të fajnderë të treme. Unë dhe se pëvunuash! Ta që s'pu e falenderon! E i të mërshë. Falenderoj? E i të mërshë, bë me këtë bë. Bë dyshi. Bë dyshi. Dhe falenderosh Verën apo jo? Po Vera... Ta falenderoj. Në që se kjo është si? Vera, falenderoj dhe ty. Vera! Jo, seriosisht. Jo, kanë gjashmëri, seriosisht. Sigurisht. Sepse janë themra që din të dhejtë. Nuk e thash kod, Vera është një nga ato personaje që me çdo element, personaj të artit shqiptar, ka diçka që ka lidhje me Verën. Tani, si është kjo puna që 99% e balerinëve lidhen me balerinë? Ti grun balerinë e ke? Jo. Po pëse e lidhë atërë? Kotë. Që më desh. Po se balerini ka një sex appeal
personaliteti i fizikut vetë që nuk e ka asë njëri tjetër. Bile... Seksa qaj që ishte kërë? Seksa pil. Ja, ja. Po ka pil? Ja, ja. Do shti. Seksa pil. E, dhe mora feshë. Edhe, thonë, në Itali thonë bile është një shprejë që thonë, po provove balerin, zdo provosh njëri tjetër. Këtëton? Me e përkëthy me këshu. Okej. Okay. Thashe i gjë që zdo të tosha? Jo, shumë mirë, borë. Shumë mirë. Jo se sa jo sa kujtova që edhe Ami ka qenë balerinë edhe. Edhe shumë mirë. Po e gjetëm atë çelsin e. Edhe unë aty e mbylla. Ti që ke Terezi varë. O Ilir, bëhet xheloze gruaja jote që ti kërcen kur kërcen me që kapesh e kapet të kapin e. Jo, në fillim ka qenë shumë më e zhvilluar kjo ky sens i xhelozisë. Jo, po ka qenë ky baleti klasik, duket më normal, po tash si ka filluar këtu ky baleti modern, futesh kri, dela ne. Kjo bën gaçurrel fare lan. Do të futen 3 veta kështu. Po dhe katër. Dalin këtu. E bën si gaçurrel kjo puna e baletit modern, sepse stile zhvillohen, njerëzit pëlqehen, gjithmonë më shumë ngatarrohen. Kështu që menja shko për keq, është normal ajo. Kështu që nuk, po keq, ka xhelozi aty vërdalla, po... Ka pas shumë, ka shumë, pas, tani ka rënë, deri sa që duket fare. Deri sa po bëshë, dhe dhe si legët në shpi. Shiko, është e vërtet që ju të fushës balerimit, të balerinimit. Të baletit. Po, të baletit. Jeni shumë të aftë në shtratë. Po vrata, thashë. Flasim me gjuhën e trupit, kështu që nuk ka si të jetë ndryshe. Jo, e kisha fjalën që do të thënë që flini shumë në shtrat. Jo, unë nuk flela. Jo, ja, unë s'kam gjuhë. Po si ti rrin në krevat në kom? Me të gjithë vërtet. Pra nëjës mi lezove për para këto pyte ti mu. Kam tre ditë që i lutë dhe, ma qoj që i tesin. Mirë. Tani, kene i plan për të këthy në Shqipëri që të jetosh tu? Apo të bësh në i punë këtu? Keni shpi me shqiti. Po ta gjemi e këtu? Ka këtu? Dhe jo, qefi do ma kishte... Tu dajte disa lirën? Seriozisht, qefi do ma kishte që të kryoja, dhe këtë gjë kam vite që e them, të kryoja një diçka në Tiranë. Kjo diçkaja do ishte një shkollë baleti, ku të kishte kurse të profesionale, të baleti klasik, modern, kontemporan, hip-hop, e tjera gjeni që këtu nuk njifën akoma fare, ose bëhen thjesht sa për të thënë. Jam kërkim të një diçkaje. Hej, jemi gati për pyetjet në Facebooku. Atë, Neri Zogu thot, kush është çmimi më i mirë që ke marrë deri tani dhe a vazhdon me pasion profesionin? Po çfarë pyetje? Si pyetje shumë çmime kam marr, atë që veçantoi edhe që shikoj shumë herë është se këto shqiptarët e Italisë. Veçantoi. Veçantoi. Veçaneroi. Veçaneroi. Veçantoi? Thuhet veçantoi? Veçantoi. Po ju flisni valla që ditën. Po kur bën centro, si quhet? Centroi. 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 Të centroi un. Veçantoi, veçantoi. Ta fuzin ju. Ambasador i kombit i titulli dhënë nga president Mojsiu. Për kulturën. Jo për politikë. Çmimi vendit tënd, kështu që është diçka me rëndësi. Mikel Zogu thot, pyte i Eri Lirin, a i ruan lesht e këmbës? Jo. Ishi që i pantalonat? Jo, i kam këshu. Dolce Vita, thot, ore, e jep me qira atë zërin, se e dua për një shok nga kuksi. Fantastie. Po, Time La Shabani, Timela Shabani, kur ka ndërmend të ndryshoj modelin e flokëve? Me këto flokë të mia e ka shumë arak Shqipnia. Po, po, se kur, gjithë shkrujnë... Kur fleti, po mu, mu më shmenë në bërë. Ti e yllë, vla, po, dhe jonë, wow. Flokë... Flokë...
është pjesë e rëndësishme e kokës. Tu fosh u gjash bloku dhe që ka momente që Robi del e arrin ta sistemoj, ka momente që del shumë keq. Kështu që kur janë ato momente që flogu im është sot si e kam për shembull. Është në rregull flogu sot? Si është flogu sot? Është shumë mirë është ata, është në majt kokës. Model Nezi thot, çfarë note të jep ty Ermal për emisionin tënd? Se kam pa unë atë emisionin të më. Ja, se të shofesh të dhe merë telefon, ose më qo mesaj. Dhe shofim, po... Më qo mesaj. Që ose për Ermalin, do të thasë për Ermalin, jo, s'ka anë si. Jo, për emisionin. E dim 2 milion veta dhe, po. Sara, një pytje e çuditshme, je një ish artisti ty i Don Shqiptaria. Disuel Alkanjari, kur e kuptove që të shqyeshin shalët? Kur bëna spakatën. E, bëjnë spakatën, e? Pa, po të ngrofemi, qike bëjnë. Emi, mos ngrofa, mos. Nuk shumë do të shu. Elidon Ymeren, thot, ku i gje aq lek që pagu avionin vajtë e ardhjet çdo dy ditë? Pa, nuk... Shë produksioni për këto punë, s'mere mund me avionin. I pagu në produksioni, gjithmonë. Po, normal. Okej, këto ishin pyetjet e Facebookut. Okej, ne jemi gati për të luajtur me miqtë tan që po na presin lojën Raqi Raqi Kiki Ko. Dhe jemi gati për të luajtur Raqi Raqi. Raqi, kemi një drejtor prodhimi teknike e gjërat e ka emrin Raqi. Edhe këtë lojë kemi ja dedikojmë. Ta dedikojmë ty Raqi. Mirë, sot do të vinë vetëm vajza seksi. Po, po. I kemi marrë nga televizionet ndryshme, nga agjensit ndryshme, nga vendet ndryshme. Edhe nga Italia ka. Po, po, po. Se aty jemi ekspert parat. Do tjetë gjithashtu me neve, do tjetë edhe Soni, edhe Rasheli dhe Ani, që janë pjese e Dzingut. Por e para do të vi Dorina Mema! Konkurente Dancing with the Stars në të nëjë si që të takoha. Si ishte e puna mesajit? Të kishim vjedur adresën në Facebook. Në vërtet. Dhe vinin mesajë nga të muese, provokime, dhe i themë hakerit, në lo dhe i thesh. Unë haker jam vetë. Po. Se kuptoj që nuk ishin fjallet e i lirit. Po nuk e ke kërcenuar ti i lirin me përmërmjet mesajë? Tek nata e parë kur unë bëja marinarin, më thotë... Jo, kësa i erdi një mesajë nga hakeri që kishte vjetë profilin tim. A, oke. Unë du t'je me ty ke dushi, unë do t'bëja shumë. A mu të kemi neve një grush të barkut live për i lirin? Pa tjetër. Jo, a va mirë. Mirë, do të presim një personaj tjetër, është arsyeja pëse njëzit shojnë 2XL-ën. Vjen Eluna Pitarka! Mirë se nga gjete, shiko se mos merë i natë Juli me Albanon, edhe për juve e shohin. Po sigurisht që ti ke dhe një frymëzim atyre djemve që të punojnë fort dhe të japin maksimumin. Qose këtu bazohesht e memet në rrjetet sociale dhe për Dzingun e kanë nxjerrë një till, kështu që... Po, është arsyeja jam unë, sigurisht, se çka kujtove. Mirë, do të vi tani, është një program i ri që ka filluar në një televizion që se them do të themi, se e kemi këtu komshi.
vjen Rudina Denbacaj. A të thash mi mbjemi në ty? Më shumir, Denbaca, i ndër të vetëmi që e the me të parë. Denbaca. Denbaca. Po hëmi ti të shesi, po shko kjo emisioni jotë? Me taksi, me këshu, me gjera. Mirë. Mos i folë shoferit, është emisioni i Rudinës, që na e ka vjedhur neve, direkt, ca pan atërë që bëronë me alketën, na e vodhi. Është kjo është patent për vete, Ermal. Ha, më, ju, më... E kina me patent. Ju e disi jeni ju, se në thonë neve në shpesher kopjac. Edhe këta janë kopjac, po thishtë të janë kopjac me patent. Ne së marim patent, Ermal. Ne së sukcese. Falim dhe e ti da. Amal, shto dhe mu një dit atje. Jo, më vla qyqa. Jo, jena në konkurent. E qërë që se erdha në të. Jo, më zmerë mu me makina, se së më li alketa. Jo, këjnë është taksi. Ah, okej, rregull. Mirë, do të vinë tani, janë dy super yje. Është Rasheli dhe Ani. Nga Zing me Ermalin! Allah. Ja, ku janë kusat tona të Zingut, juve... Do ndalëme, se do bëjmë... Mirë një kusa? Kaqë, se së dojë pjusë shumë, që se ju tona tjeni. Do të vinë tani tre modele, në e ka si Elsoni, fotografi, do t'i japim 600.000 lek për këto. E vjen Albana, Gjemsi dhe Alessandra! Ajde këtu ti, Alessandra e ti? Ti, Alessandra. Ti e Albana, kjo është Gjemsi. Kanë thënë që Gjemsi është emër... James Bond. Oke, okay. Babi kishte fiksim... Mami, oke. Okay. Sigurisht mami. Dhe e di mami që ti nuk dole djallë? Mami du t'i thush që Gjemsi është emër burri. Gjemsi është emër ndërësa. Rëndësi ka që nuk e ke gjiku. Po, nese, oke. Goca, atere, fajndirë që erdhët, mund të shkyni pak fare më ndi që të kapim qëndrën e skenës, i lirë, a mund të vishtu? Po. O, shiko. Jo, e, mund po më duket vetja si kur kam ditë linjen, zot. Jo, jo, va. Goca, thjesht dhe lozi. Se nuk e kam festu, kështë një. Goca, thjesht dhe lozi dhe do ikin me prapë. Gjitha këto kanë nga një burë ose të dashur gjeloz. Normal. Kështu që kujdes me këtë lojën e raqit. Lojën ati shpik ti, unë i bëj. Ate, do shtim? Po. Që do ti? Tek. Që do tekun? Po ta lejtia dhe tjetëri. Okej, okej, jeti. Se kujtovin në artë ndokën, që nuk së thosht e do të qipë. Ate, tek. Qipë. Tekso... B-Shift! Shifti. Shifti im. E more. A shiku? Okej. Po zjedh Elionën. Okej, Rudinën. Shpejt. Ja? Alessandrën. Okej, Mosik. Jamesin. Edhe? Albanën. Piti sekundë, se na duhet një... Oh, ti Rudina nuk... ti ke bërë një beb të bukur, këto kote e fundit të të rojë. Falim deri. Dhe që ta gjeni Rudina... Jam si bot me qumër së tani. Po, është... Rudina është me qumësht edhe... Bio. Në qovë se hidhet... Më së frëcoj. Mund të... Nese, ka nga ato mobiljet që vendosën këshu edhe... Po qatë nuk se u qamë. Mushet. Nese, atër që mos hidhesh edhe të haqësh në i kile kotë... Ti do bësh jastikun, që mund të rish atje, të lutem. Atër, si unë damë, mund duhet 1, 2, 3, 4, jo ti me e lirin. Atër, unë po marë njërin, e kemi dhe njërin, e kemi në rast rezerve. Kur, oke. Kur na duhet një tjetër, unë do marë Sonin, oke? Vjen Soni! Vjen Soni!
shumë e thjesht për gjithë ju që keni luajtur, besoj e dini, tashmë kjo lojë është bërë e zakonshme, luhet çdo herë që vjen Art Ndoka ose Ilir Shaqiri në emision. Një grup raset, grupi tjetër hidhet. Grupi që hidhet shkruan një numër, nëse këtë numër mbasi gjithë grupi tjetër që ka shkruar numrin e gjen, atëherë ndrohet, asi që s'marr vesh ç'a thash, por do ta shihni ta kuptoni ose shihni në YouTube edhe ta mësoni. Atëherë do shtim ne të dy? Po, prap këtu, po. Okay. Albana dil tuti Albana. Ti hajde këtu Ilir. Okay. Atëherë. Tek. Çift, do atëherë ai që fiton hidhet mbi tjetrin. Okej. Okay? Tek. Çift. Tek. Çift. 1 2 3. Ka futa. Okej. Okay. Ja ku e ke lapsin? Ta shkruaj numrin. Edhe letrën. Shkruaj okay. numrin dhe leja ty ke mikrofonin. Përgatit kurrizin. Okej. Okay. Mirë. Okej. Okay. Ilir hidhesh ti i parë, ha? Si për teje. Lir gosat në fund. Lir, jo, kjo. Jo, ky duhet të i përpaqet se do hidhen ato. No. Hidhen ato larg? Hidhen larg ato, hidhen larg. Oh, beso se po. E shkruaj Aral. Prit ma e që këpërri. Ma o mirë, e? Vazhdoj unë. Prit. Ta është se di unë priti kur t'jen gati gocat. A mi e Liona. I fjuturit. Ivo, më vazhdo! Ma! Shiko, pora! A, ta themi! Numri në pe! A, pizë në sëpi! Pusho! Raci, Kiki, kom! Numri 5! E gjithëm! Bravo! E po pranaj, pranaj, ka se të ndima kështë kokën... Rasu i qik! Hajde, okej. Hajde, jemi gati tashi për raundin e dytë, sepse ne do idhemi si për grupit i dirit. Rasu! Rasu? Hajde, jemi. I pari, apo do të rionit dyti. Hajde, se nuk kanë arrit këtë ty. Hajde! Se ta marrë në presën... Bravo, Ediona, bravo! Hajde, qik tuti! Bravo, jemi mirë! Ola! Bravo! Mirë, nuk është të kërë përshësit. O, bobo! E! Hajde! Shive! Hajde, Ilir! Jo, po se mirë këshu! Ana, shkore! Po këtëri, këshu të rejë! Këshu! O, Ilir! E rëndësishme është që Rasili ka shumë suspension për... Ajse e amortizoj dhe! O, zoti mosë! O, zot shqyqyë! Ashtë normal e kjo pamje? Okej, më po shkyrë numri shpejt, numri... Lakë të gjithë ditën... Numri e shkyrë këtu, që po e shkrua jun? Okej, e shkryta. Qa drejtoj... Gjithu sona! Ullu! Po që s'ka? E t'para, o son e t'para! Jo m'jabë, a t'i duhe.
Forca, forca, forca. Forca! O thonë ke marrë ca flokë me vete. Kujdes, kujdes, po. Bravo! Esë më para! Esë më para! Që më bëma kime? Atere, loja, dështoj me sukses, sepse kali i këtyre ra. Po, më s'ka marrë, më s'ka marrë. Në fëtë në punë. Okej, mirë, shiko. Me sa duket, neve do t'a përfundojmë këtu lojën, sepse kali i këtyre ra, kështu që lojën fitoi grupi jonë. Faleminderit Goca që ishi këtu me ne sot, faleminderit i mirë. Mirë, me Ilirin dhe gjithë vajzat dhe sonin. E mbyllim këtu, shihemi javën tjetër, natën e mirë, zoti ju bekoftë të gjithëve.